ka një ndryhyrje në fakt efektive të policisë, ka edhe një përplasje sepse tre zonja kundërshtojnë të dalin nga shtëpia, kanë kërcënuar më herët se do të kenë edhe veprime me mjete të ftohta në rast se do të ketë ndërhyrje. Çfarë ndodh Manjola? Kërkojnë të hyjnë në ambientin e shtëpisë? Po, ka një përplasje mes efektive të policisë, policisë bashkiake dhe banorëve.